Përfaqësues të institucioneve në Kosovë thanë se ashtu si pjesa tjetër e botës, Kosova po përballet me ideologji të skajshme që kërcënojnë edhe bashkëtesën fetare. Komentet u bën në mbylljet e një konference ndërkombëtare për dialogun ndërfetar në Prishtinë, ku vend posaçëm zuri roli i gruas në promovimin e dialogut ndërfetar dhe luftën kundër ekstremizmit. Njofton korrespondenti ynë Leonard Sheu. Përfaqësues të institucioneve në Kosovë thonë se toleranca dhe mirëkuptimi duhet të jenë vlerat e shoqërisë së saj dhe se Kosova nuk duhet të lejojë që ideologjitë e skaqme të rrezikojnë këto vlera. Këto komente u bën në përmbyllje të konferencës ndërkombëtare ndërfetare që zhvilloi punimet në Prishtinë. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, tha se tradita e bashkëtesës fetare, kultivuar përgjatë historisë, e përfshirën e kushtetut si pjesë e rëndësishme e lirive të njeriut, e bën Kosovën një shtet të respektimit të lloj-lloj shmërisë dhe ruajtjes së paqes. Ai tha se institucionet e Kosovës do të vazhdojnë përkushtimin e tyre për të luftuar ekstremizmin e dhunshëm. Ne kemi pasur rezultate shumë të prekshme në këtë drejtim dhe aleatët tonë ne jam falenderuar për këto rezultate cilat bashkërisht i kemi arritur. Ne jemi të sigurt në fitoren e Kosovës kundër tendencave të çdo ekstremizmi të dhunshëm, jo vetëm për shkak të masave efektive institucionale cilat po i ndërmarrim çdo ditë, po veçanërisht për shkak të bindjes dhe përcaktimit të popullit ton, ajo çfarë thash më herët, përcaktim shumë perëndimor dhe në integrime euroatlantike. Zoti Veseli foli edhe për debatet e ditëve të fundit pas botimit të një artikulli të gjatë të gazetës New York Times, ku theksoi se në Kosovë që pas luftës që çoi në pavarësinë e vendit, është tuar radikalizmi fetar në ndikimin e financimeve nga jashtë, kryesisht nga Arabia Saudite. E tha me bindje të plot se është një perceptim i pavërtet, si përfaqësor dhe gjithsesi i përkohshëm. Nuk është e drejtë as e moralshme që të gjykojmë për një vend, për kulturën dhe institucionet e tij, duke marrë për bazë veprimet e një grupi të vogël individësh. Ky është paragjykim, edhe paragjykimet asnjëherë nuk i kanë ndihmuar mirëkuptimit dhe paqes mes njerëzve. Përkundrazi, ato vetëm bëhen sa më shumë instrument në duar të fanatikëve dhe ekstremistëve të dhunshëm. Kosova është përballur që në vitin 2012 me rastet e para të shkuarjes së qytetarëve të saj në Siri, që atë rreth 300 qytetarë të Kosovës janë bashkuar konfliktit atje, ndërsa aktualisht sipas vlerësimeve të organeve të sigurisë në Umri sillet në rreth 70 sish, rreth 60 prej tyre janë të deklaruar të vdekur. Autoritetet në Kosovë kanë hetuar mbi 180 persona të përfshirë në veprat që lidhen me terrorizmin, rreth 90 persona janë arrestuar dhe janë ngritur mbi 40 aktakuza. Por veprimtarët thonë se krahas veprimeve ligjore, lufta kundër ekstremizmit të dhunshëm duhet të jetë gjithëpërfshirëse, duke vënë theksin tek edukimi dhe informimi i drejtë i qytetarëve të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.